Tojnë votën. Vota duhet ndahet. Logikisht e kemë bërë gjithmonë dhe ka funksionuar. Pse mi ndrejsh kur s'është e prishur? Pra dhe kjo mënyra se si kemi punuar këto 30 vitet e fundit dhe në ka dhonë një rezultat enorm, nuk kemi nevoj që të kirojmë një gjatë reja, apo të vime mendime tjera, të zbulojmë ndo një mendim tjetër, apo që ndrejmë. Kështu që unë mendoj që duhet ndahet, do t'i përkrajmë që të dytë, edhe Trumpin, edhe Biden, apo kandidatin demokrat, kushdo që është, sa e radhe shifet që do fitoj Daniel Trumpi. Ne kemi pas qasje të administrata ati e me hershme, kemi lidhje ende, jemi meq me ta, e ka filozofine vetë e qeverisjes, ne jemi shumë të interesuar që t'i ofrojmë sa më afër, dhe duhet që të përgatitemi të punojmë me stilin e ti. Dëllëheqjes, pra ndaj nuk kemi shqetsuar, nuk kisha thonë që duhet shqetsuar, dhe pse ka zera ndaj që ai do të reagon fuqishëm dhe do shta ka kryu marrëdhënie të afërta me Beogradin zyrtar, këto nuk qëndrojnë asnjëra. Ishte një shkrim fakti Financial Times që thoshte që Serbia apo Aleksandar Vučići po e pret Donald Trumpin të rikthehet në shtëpinë e barë, për shkak edhe të lidhjeve, për shkak edhe të për shkak të të biznesit, dhëndri i tij Jared Kushner do të investoj shumë në Serbi, Richard Grenell dhe lidhjet e tij të afërta me presidentin serb Aleksandar Vučić, janë gjitha këto që ne i shtrojmë këtu në Kosovën, këtë vendin tonë të vogël, na shqetësojnë shpeshherë. Dhe bluket, unë nuk isha thonë që ka vend për shqetësim këtu. Dhëndri i prezidentit dhe vetë prezidenti investoi edhe në Shqipëri edhe në vizë të tjera, do shta një detalë në Kosovë, pra daj nuk do të më shikun këtë vështrim. Një, dyta, Vučići sigurisht që pret që Trumpit vjen si prezident dhe të ndryshoj politikën dhe qasjen e politikë berjes karshi Kosovës dhe Beogradit zyrtar, sepse tani për tani është i umbur, por nuk besoj që do tjetë pozitive edhe qoftë se vjen Trumpi, sepse edhe Trumpi është pro shqiptar, është pro politikës së përhershme dhe në interesit nacional që Shtetet Bashkuarat Amerikës në Balkanin për e mimor dhe nuk ka asgjë që e lunë. Ne si shqiptar duhet jemë koshjent, edhe një leadershipi me Shqipëri dhe Kosovë, por ne Shtetet Bashkuarat Amerikës duhet mobilizohen shumë e fuqishëm, ma shumë se çdo herë më parë, sepse jemi të finish line, jemi të koha e fundit që ne mund të përballemi me Serbinë dhe të rregullojmë, normalizojmë marrëdhëniet tona me njëjë reciproke. Por shqetësim, si flitet dhe përflitet, nëse Donald Trump jenë president, nuk duhet kemi shqetësim, duhet përgatitemi dhe t'jem koshjet se si të qasemi me të, por jo, s'kisha thonë një shka tjetër. Së të Berisha dhe në pyetit fundit, sa aktiv është lobby shqiptar-amerikan në Shtetet e Bashkuara, sepse shpesh edhe në shkrim me gazetareske thuhet që lobby sërb është shumë i fuqishëm dhe ka fitur teren.